Përshëndetje, po ndiqni edicionin e lajmeve në Agjencinë Telegrafike Shqiptare. Bashkimi Evropian ka intensifikuar përpjekjet për të bindur opozitën dhe majorancën në Shqipëri që të ulen në dialog, pasi në të kundër perspektiva evropiane e vendit rrezikon të bëhet ende larg aspiratave dhe interesave të popullit shqiptar. Apeli që palo të bashkëpunojnë u përsërit nga ambasadori i Bashkimit Evropian në Shqipëri, Ettore Sequi, edhe në një takim që zhvilloi në fundjavë me presidentin Bamir Topi. Por për kryetarin e Partisë Socialiste në opozitë, Edi Rama, dialogu me majorancën mund të nisë vetëm pasi të pranohet se në rezultatet e zgjedhjeve të 8 majit në Tiranë pati manipulime. Nga ana e saj, majoranca gjykon se rezultati 8 majit në Tiranë, i certifikuar edhe nga kolegji zgjedhor, u prodhua pas një procesi të ndershëm ku u numërua çdo vot. Kryeministri Sali Berisha i ka vlerësuar zgjedhjet e 8 majit si triumf i koalicionit Aleanca për Qytetarin, që drejtohet nga Partia Demokratike. Në mbledhjen e Këshillit Kombëtar të Partisë Demokratike, Berisha, njëherë as i lideri i kësaj force, analizoi rezultatin e 8 majit, duke vlerësuar masivitetin e votave për koalicionin Aleanca për Qytetarin. Ky koalicion, kujtoi Berisha, fitoi në 290 komuna dhe bashki, kundrejt 149 që fitoi Aleanca e Vetmisë së Madhe. Berisha veçoi fitore në Tiranë, duke nënvizuar se këtë herë betejë për kryeqytetin ishte si 20 vite më parë. Në Tiranë u përballën dy kultura, u përball morali qytetar me mafien. Rama kërkoi të impononte fitoren me dhunë dhe terror, tha Berisha duke kujtuar sjelljen e opozitës gjatë numërimit të çdo vote në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve. Në fjalën e tij, Berisha përsëriti ftesën ndaj opozitës për të bashkëpunuar për integrimin e vendit. Kryetari i ri i Bashkisë së Tiranës, Lurzim Basha, pritet të nisë zyrtarisht punën ditën e ënë, kur do të zhvillohet dhe mbledhja e parë e Këshillit të ri bashkiak i dal nga zgjedhjet e 8 majit. Sipas ligjit, kryebashkiaku i ri Lurzim Basha duhet të betohet para Këshillit bashkiak për të nisur më pas punën në bashkinë më të madhe të vendit. Ndërkaq mësohet se gjatë kësaj mbledhje pritet të ngrihet komisioni i mandateve, të zgjidhet kryetari dhe zëvendës kryetari i Këshillit, si dhe të zgjidhen anëtarët që do të përfaqësojnë Këshillin bashkiak në Këshillin e Qarkut. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve ka shpallur 31 korrikun si ditën ku do të përsëriten zgjedhjet në 10 njësi vendore të vendit. Në 10 komunat ku do të rivotohet, gjatë procesit zgjedhor të 8 majit ka pasur problematika të ndryshme, që nga pamundësia për të zhvilluar zgjedhjet dhe deri tek problemet në proces. Këto probleme detyruan Komisionin Qendror të Zgjedhjeve dhe Kolegjin Zgjedhor që të kthejë rezultatin dhe të vendosë që procesi të fillojë nga fillimi. Kredia për pushime, një nga shërbimet që ofrojnë bankat për sezonin veror, ka rritur interesin e konsumatorëve për përdorimin e këtij produkti. Ekspertët e fushës gjykojnë se kredia konsumatore janë alternativa më e mirë që mund të përdoret gjatë sezonit, nëse mundësitë ekonomike nuk janë të mjaftueshme. Sipas Bankës së Shqipërisë, kjo periudhë ka shënuar një trend në rritje të overdrafteve. Kjo nisur nga fakti se detyrimi që paguan klienti është më me leverdi se kreditë e tjera.